është emri i tij është shënuar në një nga letrat që ai ka dërguar presidentit të kohës, si të lidhur me krimin a diçka e tillë, domethënë. Kjo është e para. Dosja minimalisht do të kërkoj të rigjykohet, po për një politikan mjafton një ditë. Jo, ai politikisht e zhyllja politikisht e dogjë ne po diskutojmë për këtë. Por gjëja që ka ndodhur blen me avokatin, po është tjetër gjë. Tahiri vërtet po e gdhin në qeli tani, po ka shumë të tjerë shok të tij në të majtën e të djathtë që po e gdhin pa gjumë. Ah, sepse standardi që u vendos, ajo që përmendi dhe zoti Zhilla. Kjo stek që u vendos në këtë pikë. Kjo mas, kostumi që u qep, kostum nga ta me vija, i rip në mënyrë perfekte çdo politikani të shkuarës, çdo politikani. Pra ti po thua nëse Sajmir Tahiri flet, mbushet sallë dhe gjyqi. Është e dyta. Sajmir Tahiri, ne këtu e kemi pasur disa herë, ka tentuar të flasë me gjuhën e Kasandrës. Sajmir Tahiri këtu tha një politikan me jakat bardha, që janë më vrasës para shumë shumë të sa vrasit. E thënë me fjalë të tjera. Më gjaktot se vrasit e rrugës, po. E thënë me fjalë të tjera, Blend, Sajmir Tahiri në, le të themi, në frymëzimin e fushes, po? Si pas monografisë famshme të Zvajkut, mendonte se pushteti është informacion. Dhe vërtet, pushteti është informacion. Por tentoj të bëj në një kohë tjetër, me mundësit të tjera. Po. Duke që në vendin e duhur, por me mjetet e gabuara, të bëhet mbartës i informacionit. Sot, heshtje e Sajmir Tahirit në qelinë e burgut, shqetëson ca njerëz të cilët kanë fituar para në mënyrë të pandeshme dhe Sajmiri i di. Di shumë për vese vetjake, di shumë për marrëdhënie të pa përshtatshme, le të themi, apo dhe për performanca seksuale, le të. Lorenc, mos fol më se do ta mbyllin me pushtet e bis pastaj. Jo, shpejt. Ke informacion apo amendje këto? Ka dalë ndonjë gabim nga ato që të kanë thënë? Tani po të thosha, kjo pra, ka të bëj... Ti po më thua që Sajmir Tahiri ka informacione për shkeljet ligit, kam bledhur për vese, deri dhe ja, seksualet të njerëzve të jenë pushtetë që të më thua. Po, ka detyrimin të nasa tërë si pas fitit. Po, në mënyrën e ti. Po, nuk po them... Kush do provoj që janë ato. Po, se këtu i thot... Materialet të cilat a i mendonte se do t'i përdorë. Ka dini problema penale, zoti Agjia i ta kshiloni që t'flas. Po, këto po e thot Lorenci, po, kundështarve politik dhe ndaj kolegve të ti... Atër, do provoj ndaj kolegve të ti në Lorenci, lutem, unë do t'i shumë shpejt, mos flisni t'lutem, se ndërën... Edhe dy gjërat tjera. Po, vetë, lutem që i fusë. Të thashe dhe njëherë, ka, po, në qofë se Sajmir Tahiri flet, do të ishte, si kundër e ka lënë të kuptohet disa herë, por nuk e ka bërë asë njëherë, do të ishte një thesar për të mësuar, jo thjesht, duhet të kishte fshetat të nënkokëson. Unë nuk besoj që Sajmir Tahiri do të flasë në të ardhme, me të ishte atyre që pretendojnë se janë lartë. Tani të thashe dhe njëherë, ka tre lloj fajësish për një politikanë.